përshën detjen zënës, sot të mësojmë për disa periudat të artit të cilat i keni mësuar dhe më herët, po të bëjmë përsëritje e të mësojmë do gjëra të reja. Renesansa e hershme. Shikulli për sëmlejt në Firenze dhe Itali ishte periudhë një lullëzimit të jashtëzakonshëm të kulturës dhe arteve që mori emrin rilindje. Artistët frymëzoheshin nga stili antik, duke çmuar harmoninë, proporcionet dhe bukuritë e veprave antike. Perceptimin e hapësirës arritën ta realizojnë në soi të përdorimit të perspektivës lineare. Ja këtu i kemi disa dy artistë, si një ablend i përmendim edhe njëherë, Sandro Botticini dhe Victor Carpaccio. Sandro Botticini kemi Lindjen e Venerës dhe Primaverën, kurse Victor Carpaccio, si e mbani men, kishte origjinë shqiptare. Renesansa e lartë. Rilindja e lartë, apo Renesansa e lartë, përbën momentin në historinë e artit, ku artistët evropian mundën të arrinin përsosmërinë e botës klasike. Periudhë që të përcaktoi karakterizoi botën për shumë shekuj me radhë. Në këtë periudhë u krijuan një numër madh i veprave të mrekullueshme në arkitekturë, pikturë e skulpturë, të cilat vazhdojnë të admirohen edhe sot. Artistët e kësaj periudhe në shumë raste nuk ishin vetëm piktor, skulptor, arkitekt po shpesh, dhe studiues e të erucient. Për ta realizuar veprat e përkryera me proporcione harmonike, ata shpesh studiuan natyrën dhe jo rastësisht dashuruan pasoj dhe pas shkencës. Leonardo da Vinci. Leonardo është një nga figurat më emblematike dhe misterioze të të gjitha kohrave. Ai njihet si gjeniu universal dhe simbol i Renesancës. Stili i tij piktorik u zhvillua mbi perspektivën në hapësirë dhe sfumatën. Prej ku nga afër artin, pamor dhe shumë shkenca, ndikimi mbi të cilat ndihet edhe sot. Përpos që ka qenë piktor dhe ka qujtë vetën çdo herë piktor, është marrë edhe me shumë gjërat e tjera. Si skulptur, arkitektur, muzik dhe shumë fushat e tjera në shkencë. Këtu i kemi Mona Lizën e shumë njohur të Leonardo, si cila gjindet në Louvre në Paris, pasta i kemi autoportretin e ti, studimin e fluturakës, darkën e fundit muralin në Milano, pas të e kemi studimi anatomisë të trupit të njëri, të foshnës në parkun e nënës, pikturë në Shën Gjonit, pas të e kemi dhe virzreshën tek shkëmbinjet dhe zonjen me hermelin, dhe skicat të ndryshme dhe pikturat të cilat ju kanë bet pa i përfundu. Michelangelo. Veprat e Michelangelos arritën përso smërinë, perfeksionin e formës dhe harmoninë e proporcioneve, por dhe një nivel shumë të lartë të ekspresivitetit dhe dinamizmit. Ja këtu i kemi të tre skulpturat e tij të skalitura në mermer, të tre kryeveprat, Pjetën, Mojsiun dhe Davidin. Përpos që ka qenë skulptora, është marrë dhe me pikturë, me arkitekturë. Këtu i kemi punimin e afreskës në Kapellën Sikstinës në Vatikan, dhe këtu i kemi krijimin e Adamit, detajin e poksaj arfeske dhe gjykimin e fundit. Raffaello Santi ishte piktor italian po ashtu, i cili ishte i impresionuar dhe i frymzuar shumë nga Michelangelo dhe Leonardo. Ishte shumë i ri se ata, po fatkeqësisht vdes i ri. Këtu janë veprat e tij, domethënë kemi Madonna della Sedia, e kemi autoportretin e tij dhe shkollën e Athinës, që është mural. Tizian Beceri, Tiziani është një piktor i cili ka punuar shumë portrete dhe ka dashur portretin. Edhe shumë artistë të cilët kanë qenë të pasionuar pas portretit, kanë vizituar muzeet e tij, edhe vendet ku kanë qenë pikturat e tij dhe kanë pikturuar kryeveprat e tij pikrisht për ta perfeksionuar punën që kanë pas. Kemi Dürerin, cili është një piktor gjerman, i cili me mënyrë të përsosur është mundur të punojë detajet, ato duke përdorur brushën vetëm me një fije.
Ku e kemi këtu autoportretin e ti? Baroku. Shekulli 17 njeh si shekulli i artë i barokut. Italia dhe në veçanti Roma është djepi i artit barokian. Elementi që ndeshë shpesh në pikturat barokiene është iluzionizmi, cila rjetë mand të pikturimit me mjeshtëri të figurave si dhe pjesëve të arkitekturës që na jep përshtypje se ndodhemi brenda një skene madhështore. Karakteristike baroku në pikturë është ngjyra e fortë, kontraste forta në drejtie, kompozicione dramatike, zgjidhje radikale në zbatimin e perspektivës e tjera. Artistët e kësaj periudhe me mjeshtri kanë përdorë efektet e forta të drejtijes, të cilën i ka dhënë veprave barokie një pamje dramatike dhe teatrale. Këto efekte ishin mjaft të rëndësishme për artistët e shekullit 17. Ja, këtu e kemi një prej përfaqësuesve kryesor të barokut, Rembrandtin, Rembrandt van Rijn, ku e kemi këtu kryeveprën e tij Roja Natës, Ornana të omis dhe autoportretin e ti të punuar në bakër shkrim. Është një piktor fenomenal i cili ka qenë dhe i veçan për mënyrën e punës. Caravaggio. Caravaggio është një piktor italian i cili këtu kemi autoportretin e ti, këtu e kemi thirën e Shën Mateut. Është një piktor ku figurat i lindin nga errësira dhe bëhen të dukshme vetëm kur i bie drita. Përdorimi mjeshtri efekteve të forta të drejtisë u jep veprave barok një pamje dramatike dhe teatrale, siç i shihni që e përmendëm më herët, dhe shihni edhe në veprat e tij, por edhe në veprat e mëhershme të artistëve të tjerë barokian. Velasquezi. Velasquezi ka qenë një piktori e oporit mbretëror. Është një për piktorëve të pak të cilën shumë pak apo fare ka pikturua autoportretin e vetë. Tu e kemi shoqëruesën e princeshës apo Las Meninas, ku këtu e vrejmë autoportretin e ti, ku është të detaj, dhe kemi triumfin e Dionisit të Bakusit dhe vepra shumë tjera. Kalojmë të Rubensi. Rubensi njëhet si një piktori cili ka pas të shprehur muskulaturën në figurat e pikturat e tija. Dhe këtu e kemi ngritjen e kryqit, autoportretin, dhe kemi portretin Suzanne Landin. Vermeer. Ishte një piktor holandez, një brezi pas Rembrandtit. Vajza me vath perle mbetet gjithmonë karakteristike e artit të tij, që shkrihet me hjeshin një vajzë të rinë në gjysëm profil. Vlera tonale janë përdorur për të treguar karakterin e shprehjes të vajzës, në anën psikologjike. Në veshjet të saj dallohet qartë vathi i perlës, çka i shton edhe më shumë vlerën dhe hjeshin e kësaj figure. Kryevepër tjetër kemi edhe pamjen në Delf.